Jeni në pjesën e dytë të emisionit të hashtag Gjesi, ku rikthehem në studio me u njoftu bashkë me një zë shumë tëmbël, një talent e jashtëzakonshëm në muzikë, ajo është Blerta Curri. Pëlqen gjitha zhanrat e muzikës, por më saktësisht i pëlqen më shumë ditë që të këndoj popullore. Kështu që sot do të njoftohemi më shumë me Bletën, që e kam kënaqësinë që e kam studio. Mirëmëngjes Blerta. Mirëmëngjes. Mirë se jeni vlla. Faleminderit shumë mirë që ju gjeta. Çyshe? Mirë, faleminderit. Çysh po kalon këtë ditë? Mirë, super. A je personi më ngjeset et? Po, nuk e kom pas problem hiç më zgjohare se më pëlqen. Ah, okay, pëlqen zgjohur gjithë mua më ngjesa. Kafën ai ke krya atë. Jo. E çu se pas marrit me ta çit në kafe, ai se kur të përfundon emisioni. Blerta, po njoftohemi pak bashk për krejt ata që nuk njohen, studion për muzikë, ke po. Në fakt, e ke dashur muzikën qysh prej e vogël. Mundesh më na tregu pak më shumë për veten? Po, atëherë unë jam studente e vitit të 4 në Universitetin e Prishtinës, në departamentin e muzikës, në drejtimin pedagogji e përgjithshme muzikore. Mm-hmm. Talentin e për muzikën e kam trashëguar nga familja, se jam rritur gjithashtu me një ambient ku gjithmonë është kënduar dhe është luajtur nëpër instrumente muzikore si çiftelia, sharkia, violina. Domethënë më saktësisht e kam trashëguar talentin nga babi dhe agja. E pas këtë të rashëgum nga familja, po. Babi dhe agja kanë këndu edhe ata? Po, kanë këndu. Po, më saksesh muzikë të zhondrit muzikës folklorike. Muzikës folklorike, po. Okej. Okay. Po, bëzoj që ndoshta kanë qenë një inspirem dhe ata që ti po. Më vazhdu edhe me pa, këndu. Pa të shëpë që po, dhe janë mbështetja ime më e madhe dhe i tash. Mbështetja më e madhe? Po. Okej. Okay. Ke marrë pjesë edhe në Voice Kids në vitit 2014. Para shumë viteve, për bjerë sa vjetë që ke qenë atë. Po, kam qenë pjesë marrëse në edicionin e dytë të Voice Kids Albania. Mm-hmm. Për mu ka qenë njëra prej eksperiencave më të mira, mu i me thonë, jetësime. Pasi ka qenë një përvoj shumë e mirë dhe ka shku shumë bukur derin dhe fazën e betejave. Mm-hmm. Qka të kam su të Voice Kids? A, është ta jem su me publikun, apo qatë? Qa ka qenë diçka më ndryshe se tjera që i ke prej? Po, fillimet e mia kam fillu zakonisht çdo nxënës nëpër koncerte të vogla shkollore, mm-hmm. edhe eksperienca e parë me një herë pas koncerti shkollor ka qenë The Voice Kids, edhe për mu ka qenë eksperienca do me thonë me umësu me skenën, ma të mdoja, ka qenë një spektakl që është këndu live, mm-hmm. Njoja me shumë talent ndryshëm prej gjitha qyteteve dhe ku do që ka fëmit talentun. Mm-hmm. Kemi edhe pamjet prej audicioneve që ke qenë. Po, kam qenë pjesë e skuadrës Gjoka. Aha. Po, do me thonë, zhandri që kom këndu ma herët ka qenë pop, rock. Okej, okay. Nuk e këndon ma këtë zhandër? Këndon shumë e qejf, po, tash më shumë jam e fokusume në zhandrin e muzikës popullore. Po. Na të rëgë pak për emocione që është tu kur përshë vetën skenë, kur ke qenë atëherë. Qa ke me ndu kërë e kanë tu këndu? Thjesht ndu këtë si andër, thjesht ku marë pjesë edhe veç për një moment e kom pasë, thjesht më ka doke pa besushme. Uh-huh. Amo që nëse punon edhe ëndrat më në më realitet, thjesht. Qësh është taj momente kur në The Voice e dim që gjithmonë pratë me u këthy dikush prej juris, po ndoshta është taj presionit që edhe dush me këndu mirë edhe me pritë që po këthejhët dikush? Po, pa tjetër, ajon, po, gjithë e kom pas ato që edhe nëse nuk këthejt asë një trener, më rëndësi është që unë e mora pjesë dhe mm-hmm. Realizova qatë dëshirë. Po, po, më rëndësi në fond, është këthy? Po, është këthy, edhe skuadra Gjoka edhe Eneta. Aha, edhe ti zgjedhe skuadrën Gjoka? Skuadrën Gjoka, fatisha. Se zgjedhe skuadrën Gjoka? Për arsye që edhe përcaktimi i këngës që është bërë, më shumë i ka taku muzikës pop rock. Mm-hmm. Edhe kom pa vetën që mundem me vazhdu më gjatë me këtë gjandër. Po, ma ndej, ka qenë eksperienca e mirë, ke vazhdu deri ku kemë prej? Po, deri në fazën e betejave, ku edhe ajo ka përfundu me shumë sukses, ka qenë mm-hmm. një ndër betejat më të vështira që ka ndodhë deri në atëherë në The Voice Kids. Mm-hmm. Okej, okay. Përmendë që më njerët ke këndu pop edhe rock, nërka është tani e fokusu tërstisht në muzikën popullore, je pjesë edhe shumë ansambleve. Më saksisht jam bashkëpunëtore jashtme e ansamblit Gryka Kaçaniku, gjithashtu jam e angazhume për çdo manifestim kulturor që ndodhet edhe brenda komunës time në Hanin e Elezit, tek ansambli mm-hmm. i këngëve dhe valëve Sharre. Mm-hmm. Ke pas edhe
koncerte, festivale, me ansamble për edhe vetë? Po, kom pas edhe në për qytete tjera që veç ansamblit ka marrë ftesa, po festivali i parë që kom marrë pjesë pas këthimit nga The Voice Kids, ka qenë festivali Rising Star në Gjilan, ku aty kom marrë ftesë për me vazhdu në festivalin internacional në Turki, por a pandemia, po që asaj kohë, do me thonë, për mu ka qenë shumë e mirë, pase gjatë asaj periudhe ka qenë një periudhë shumë e mirë që mundesh me marrë pjesë online, edhe gjithaj dërgimi i videove, vlerësimi i juriz, gjithaj në bënë në mënyrë elektronike, edhe aty ku marrë çmime të para, dyta, treta, çmimi publikut në për qytetet, në për shtetet si Rumania, Armenia, Bulgaria, Italia, shumë vende të tjera. Pas ke marrë pjesë online, dhe më thonë, në kohën e pandemisë. Kohën e pandemisë. Qështë ka qenë kjo eksperiencë për ti? Ka qenë shumë e mirë, se ndoshta fizikisht e kisha pas pa mundur me më marrë pjesë, po online për mu ka një eksperiencë shumë e mirë, edhe pse jo me nushtu dhe bagajë. Blirta, këtë verë, si të mësë, ke fillu me këndu edhe për këngët e kanës, në për kanagjegjet ndryshme. Po. Vajzave, qysh për duket kje eksperiencë? Eksperiencë shumë e mirë, tash do me tonë visë të e kumë përfundu sezonën e 4 që mire me e ceremoninë e kanës. Lina shumë e fatë edhe lumëtur që për gjitha ato vajza që më përzgjedhin me qenë pjesë e natës tyre më të veçantë, edhe ndi me vlerësume se dhe i tash në gjithdo kanagje që jam shku, janë da vajzat e knaqura edhe për mu s'ka ma knaqësi kur këthejna në shpje dhe marë mesajë që se cila nusë është ndatë tepër e knaqër. A është edhe përgjithsi? Po, përgjithsi, pa dyshim që është përgjithsi, po që e bëj me qef, se dalon shumë gatin se cilin qytet Kosovës këmë këndu, edhe dalon pak edhe loj i kërcimet, pak edhe mënyra e veshjeve, e kështu kështu që për mu është një eksperiencë shumë e mirë. Do më thonë performanca tua ndryshoj, vajsisht prej vendet edhe traditave ku shka? Jo, po për mu është shumë eksperiencë shumë e mirë, se mundem me pa lojtë ndryshme të kanagjeshët që zhvillone për shtetet ndryshme të Kosovës. Oke, po për ty konga që e të ndërë është e njëtë? Konga është e njëtë, po vajsisht nga familjarë të nusës, unë e vise përgatiti tekstin edhe e këndaj. Oke, e këshim këndu pak një kongë të kanës bashkë? Po, pa dyshim, kisha pas diqka pak ma ritmike, që zakonisht të këndojnë pjesën e fundet të ceremonisë. Ani mori nuse kure vure kanën, aharove babën, aharove nanën, aharove babën, aharove nanën. Ani jadin besë në që na i ke dhone, ani dur të bardha nuk i baj me kone, ani dur të bardha nuk i baj me kone. Sa zoni bukër, sa jep bëjt. Zakonisht me cikë kongë që janë ma shumë dhe që të shtinë me kojtë, a kojnë shumë nuse në përkana gjegjët e tyre? Po, pa të shumë, se është pjesë shumë emocionuse dhe pjesë të ndoshta ma ndishme komplet kana gjegjët, ako në është ndodhë në pjesën e fundit të mbronjës, shtu që... A emocionohë është i vetë, a ka ndodhë për shumë të të nëjherë me u emocionohë dhe në kojtë, nështë akore ke po një nuse? Po, në filime, pa të shumë që po ndoshta më ka 30 dhe zoni, po ka qenë shumë e vogël ajo, po tash me kohën vëse më ka bëdhe punë edhe që jë mësu. Blirta, që ka më bëjnë mend për këti sezoni, që ka pas diçka nështë a matë veçanë që këshë vequ për këna gjegjeve, që të ka dokë ma interesant tradita ose organizime të familje shqiptare? Po, ma shumë jam eftume, kam interesa, kështu të interesum, po mendoj, nga komuna e Prizrenit, që ka dalon edhe që më ka dokë interesant është që ato kanë më shumë veshje tradicionale, ndoshta veshje dimijave, kështu kanë më shumë veshje së sena. Zakonisht ta me dy dimija dhe kaftan, po ato kanë dhe në 7 veshje. Kështu që kjo për mu ka qenë shumë interesant. Edhe që kam bënë përshtypje ma shumë kur edhe për pos qmimi që saktot, më presin vajzat edhe me dhurata. Edhe për mu kjo më bënë mundi shumë e vlerësume edhe më bënë jetë vullnet edhe për me vazhdu për para. Në anën tjetër, Blirta të rëgove që je në Fakultet të Muzikës vitin e fundit, gjithashtu edhe shkollën e mesme ke përfundu për muzikë. A është vështirë me mbajt balansin me shku në Fakultet të Muzikës me ndërsa zhanre ke tjera, edhe kënej me pëlqyë dhe me këndu popullore? Po,
është pak e shtirë, po mundohem gjithmonë gjatë kohës të studimeve, më fokusu, do me thëmë fokusin kryesor e kam në fakultet, se me që jam vetëm në vitin e fundet. Kështu që, po gjatë kohës të sezonës verore, së të mos mundohem që zakonisht me pas shumë aktivitete muzikore, ta shmirëm edhe me kana gjegje, kështu që... Mundojmë i balansu sa do pak të dyjat. Ndalim e pak edhe tek puna e ansambleve. Përmende pak a shumë se je bashkëpuntore me ansamble të ndryshme. Prej cilit vetë je bashkëpuntore edhe qka më shumë të realizanë dhe këndën në ansamble? Po, tash tre vitet e fundet, jam bë pjesë edhe ansambleve. Kena shumë manifestimet ndryshme kulturore. Paraqitja fundit që kemi bë ka qenë me ansamblen Gryka Kaçanikut, në Kaçanik përndirë të ditës të dëshmorve, ku aty këndojmë bashkë me antarët e tjerë, këngëtarët e tjerë të ansamblet. Kënga fundit ka qenë Nusja për flakur, kështu që... Për mu është një eksperiencë shumë e mirë dhe me shumë qefë gjithmonë marë pjesë këto që kam ftesa. Cila është, cila kohën kështë kja? Nga kështë këndu pak në i pjesë prej ansambleve që i këndu një bashkë? Po, pa dyshem. Mundo me këndu një këngë populore. Po vazhdoj me këngën Dilë të shumë e si është një këngë shumë e vjetër nga Merita Spahio. O, dilë mu i goce të lumë të goja, dilë të shohë me sy, se merë mali për ty. Dilë të shohë me sy, se merë mali për ty. Ok, ta në knoqë me këtë zdoa të mbëll. Po e këshim zgjithë dhe nëjë kuang, pak ma gjatë diqka kanë dëna. Nëjë kuang që e den, populore, ritmike, edhe pak ma gjatë që po kemi qef me dëgju këtë zojë të mbëll me mëngjes dhe me nga disponu. Okej. Nësë të pjerë në ndi qka. Po vazhdoj me pranvira filloj me artë. Okej. Pranvira filloj me artë dhe bëllë bëllinis me knu. Pranvira filloj me artë dhe bëllë bëllinis me knu. Nja jotë rando filia e bardë, dendritare me ndigju. O shpirt, sa të du, zbashku jetën me kalu. Sa bukër e këndove, që farë zvani të mbële dhe të bukër, a kjo dhe në kështë të të fanë, apë në këndën diçka? Po. Me familjare, së shështë një kërje? Po, normal, kërkesa gjithmonë ka, po. Qëka është interesantë, gjithmonë atë në kërkojnë me këndu diçka, asë një këngë zvjen me. Që kështë problemi kërësorë, se kështë me qefë, po. Gjithmonë kërtojnë diçka me këndu, qarëre blokosh, nuk e dinë se qka, po jo, për ndryshe, i gjithë e këngë shumë bukra, edhe zonin te për të bukër. Shumë shumë falim derit. Cilat janë planet tua, Bleta, pas për fundimit fakultetin, masë të qenë vitin e fundet, qa ke plan me bo? Kisha pas qef me pas normal një projektimin muzikor, pse jo me që i kon fillu me pjesën e kanës, me pas një projekt muzikor rrëth kana gjegjeve. Po pa dyshëm pas përfundimit fakultetit me që i kam drejtimin pedagogik, kisha pas qef edhe me pas edhe një pun, si më dhonë, se më përqen shumë pedagogia, kështu që do e shohëm dhe besoj që shumë shpejt, pse jo pas përfundimit këti vite me vazhdo dhe me projektet mija muzikore. A ke mendu me realizu në një këngë tonën, zhanëri populora, po besoj që me dhe këta po të pëlqen me umanë, me realizu klipin edhe këngën? Po, do shohëm tani për bashkëpuntor me edhe shumë shpejt besoj. Okej. Bleta, falemderit shumë që kjo arsët në studion e hashtag Gjesit, po tash regjia po mlu që edhe një kong pop nëse mund është me këndu. Okej. Who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, tearing love apart.
heart, you're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? Faleminderit shumë, Bleza. Faleminderit shumë juve. Ishte kënaqësi me qenë pjesë. Edhe për neve na kënaqe, sidomos edhe Regjin me këngën e fundit që e patëm preferencë diçka pop. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë patyshëm që kemi më pa dhe erave tjera me projektet e reja që kemi pas. Ne kemi me të prit me kënaqësi në studio. Gjithashtu, faleminderit shumë juve.